shumë dërtesa i shkatruan gjatë agresionit mbi Ukrainën për më shumë se 5 muaj. Mirë po tashti, rusët pëndërtojnë apartmente të reja banimi në Mariupol. Punët në qytetin që pësoj shumë dëme nga lufta, po financuën nga Ministria Rusë e Mbrojtjes. Sot tashme po kryen punët e vrajda, po punojnë në fasada, po bojnë montimin, po punojnë në 6 kantjere, si që thash dhe planifikojnë të fillojnë punimit në 12 kantjere nga mesi muajt. Ky zyrtar thot se aktualisht pun po bëjnë mbi 500 persona. A i gjatë vizitës në një apartment të regoj edhe se si që tha letësira që u ofruen banurve të ardhëshëm. Banesat janë të ndërtuar me dekorimet të plota. Do të silin kuzhina, gjdo apartment të të jeti pa isur me sobë, lavavan dhe banjo. Do të vendoset laminati i kuda, do të kompletohen muret, tavanet, lambat. Ky thot se punët po kryen meritëm të përshpejtuar, dirisa disa apartmente tashme janë të gatshme për banem.